jam këtu me Fadil Berishën, i cili pa dyshim i dha një tjetër vlerë Miss Universe Albania në Kosovë, po ndua të di për shtypjet tënde, emocione, si shkoj gjithë shka si pas teja? Shumë bukur, vajzat që shumë bukra, edhe ato si meritun e meritun të fitojnë, po jem një knasë jem këtu të ashtë, mbas të sa vitesh. Fotografi preferuar i gjithë vajzave, fotografi preferuar i gjithë vipave dhe që ne na ke bërë krenar, na thuaj pa konceptin tënë për të bukra, për një femër shqiptare të bukur. Për mua është një klasikë, ja. Një fytyrë klasike, edhe si të mos tash kanë ndryshu gjërat në Miss Universe, për kërkojnë gjatë, vajzat t'jen shumë, t'jen e ma shumë projekte, t'jen ma të zgjuta, edhe është ndru të më të në sistemi. Edhe tash për kërkojnë si ta kem një vajzë të bukur e zgjut nga Shqipëria të ndërën Shqipërin. Nga gjitha photoshooting që ke bërë, cila ka qenë ajo që t'ka dhenë më shumë emocion? Gjithëherë, jem të ajo shpiti shqiptarizmi, gjithëherë.